qytetare, Nuk mund t'i përgjigjem një njeriu që ia vodhi bixhozin rininë. Por çështja është jashtëzakonisht serioze. Në Katar, me dosje palë më palë dhe gjumash mbi krimin, mbi dosjet e krimit, kanë bërë një kompromis që t'ju fshehin ju, të fshihet, të fshihen para jush, duke na hequr të drejtën të bëjmë pyetje direkt, si burrë i burrit, si qytetar i qytetarit, si përfaqësuesi juaj në këtë Parlament. Këta këtu janë të gjithë në konflikt interesi. Dil këtu, betohu, dil betohu në Kushtetutë se nuk ke dosje në, në Skap. Dil betohu. Cili prej jush? Pse iku Vengu? Ku iku Vengu? Ja më thoni pak, ku shkoi ai? Pse ia mbathi? Sepse ju jeni me dosje, mor zotëri, jam të apo jo, dhe ju, ju zba... Edhe ti, edhe ti, nuk je në rregull. Jo, jo, Belinda po ikën. Edhe të shohish pastaj se do të marrë me vete se ministri i Belindës të thonë të gjithë ty. Po ato janë punë tuaja, s'janë tonat, s'kemi punë me atë ne. Ne kemi punë të bëjmë transparencë, t'u themi qytetarëve se pse korrupsioni rritet, se pse paratë e tyre. Mo, mos fol tani mbrapa, mos fol mbrapa tani, mos fol. Sepse atë nuk e kam fajin unë se sepse thonë ministri i Belindës, nuk të them unë ty, të kam thënë këta, këta të thonë, jo unë. Mos bjen në mend as për ty as për Belindën. Kjo është e vërteta. Pra, pra, problemi juaj është ky, sepse ju keni rënë në një kompromis për të vendosur errësirën. Ne kërkojmë të bëjmë pyetjet, të na gjykojnë shqiptarët për pyetjet që bëjmë. Është e vërtetë që ka një manual i cili në asnjë fjalë nuk thotë se nuk bëhen me gojë pyetjet. Jo, është e drejtë dorëzimi me shkrim. Jam plotësisht dakord, sepse ai që pyetet duhet të ketë kohën për për t'u përgatitur. Por kjo nuk përjashton në mënyrë absolute autorin e pyetjes të lexojë pyetjen integralisht siç e ka bërë dhe me qëllimin që e ka bërë. Mbaroi koha zoti Berisha. Jo, unë mbaroj, po s'mbaroni ju se e nxori e ka në në shtresën e dëgjuat ju burgun apo jo? Është freudiane. I, i, i shpërthyen, i bën një eksplozion të të subkoshiencës tuaj. E quajti burg. Jo me kot, s'është rastësi. Mbaroi koha zoti Berisha. Zoti Erion Malaj ka kërkuar fjalën për procedurë. Do ta balancojmë.